Është një mesazh dashamirës i fundit. Dashamirës i fundit. I fundit që po vjen nga një njerëz që ka krijuar këtë vend. Është i fundit, ndërkohë kanë ardhur sanksionet e Bashkimit Evropian. Kan filluar, but kan filluar, dhe mos harojmë diçka që tha, nuk mund të lejmë njerëzit të vuajnë, tha, si mund të vuajnë njerëzit e ka pasur për serbët. Sepse ky njeri ka ndërhyrë dikur për minorancën shqiptare në Serbi. Shqiptarët kanë qenë minorancë në Serbi. Tashti po përmend minorancën serbe. Nuk mund ta persekutoni, thot. Nuk mund t'i krijoni një mënyrë të sikleshme jetese. Dhe kjo është ajo çfarë perceptojnë perëndimorët. Sepse është e vetmja luftë që është bërë për motive humanitare. Okej, sepse NATO-ja donte të shtrihej njërin e tjetrin, nuk jemi akoma, po ta vendosim në kontekstin e kohës, nuk kemi arritur akoma në kohën siç jemi sot, ku NATO-ja do të shtrihej kufit e saj edhe në Ukrainë. Jemi akoma te faza kur NATO-ja nuk donte të shtrihej gjatë në vendet e lindjes, nuk donte të provokonte Bashkimin Sovjetik. Ishte më tepër Rusin, më fani, ishte më tepër një organizatë politike sesa ushtarake siç është sot. Kështu që unë e shikoj si paralajmërimin e fundit paqësor nga një njeri dashamirës, nga një njeri i cili e ka krijuar Kosovën dhe thotë, "Shiko, mos bëni gabimin që bën serbët, të persekutojnë minorancat, sepse sot ju jeni një majorancë që po persekutoni një minorancë dhe nesër ditë mund t'ju vinë sankcionet." Nuk do e çuditë të filluan. Filluan me sankcionet e lehta, të pandjeshme për popullatën, po nëse qëndron, vazhdon Kosova mur kundra murit, atëherë mos habitemi që të vazhdojnë sankcionet e tjera. Sankcione më të rënda.